Sonte jemi me shkrimtaren kroate, Dasha Drëndiç, e cila ndodhet në shtëpinë e shkrimtarit në Tiranë, për të njohur dhe vende që mund të jenë subjekte të letërsisë së saj, siç në fakt kanë qenë, për shembull, në romanin dokumentar Trieste, Vlora, Tirana, Saranda, edhe pse kjo zonjë nuk i ka prekur më përpara këto vende. Ju keni kurajon të shkruani për vende ku nuk keni qenë asnjëherë. Po i lejohet kjo shkrimtarit apo jo? Mirëmbrëma dhe faleminderit që më keni ftuar. Po, për fat të keq, nuk jam në pozitën e disa shkrimtarëve amerikanë që i kanë mjetet për të udhëtuar, për të bërë kërkime dhe për të shkruar më pas. E prap nuk më vjen keq, sepse sidoqoftë kam libra, kam harta përmes të cilave e gjej rrugën time. Do kisha dëshirë të shihja disa vende. Kam qenë në Durrës, shpresoj të rikthehem për të shkuar në Vlorë dhe në Sarandë. E di që duhet të kthehem, të shoh dhe të prek një pjesë të së shkuarës për të cilën shkruaj. Më thon, harta ka qenë mjeti kryesor që ju është dashur për të shkruar Triesten? Po, dhe imagjinatën time. Jam përpjekur që faktet dhe të dhënat të jenë korrekt, me të tjerat mund të endesha si të doja. Nuk e kisha idenë si ishte qyteti, por u përpoqja ta përfytyroja duke u nisur fillimisht nga rrugët dhe duke ngritur pastaj ndërtesat me imagjinat. Nga e nis punën një shkrimtar kur shkruan për një vend që i lidh faktet, ngjarjet, personazhet, jetën, kujtesën, historinë me atë vend, eksaktësisht me Trieste? Pika e nisjes është ideja, ajo që do të shkruash, pra nuk është frymëzimi. Dëgjoj shpesh shkrimtarë që thonë se nuk ulen të shkruajnë pa frymëzim e të tjera si këto. Jo, unë mendoj që së pari është ideja. Ulesh, shkruan fjalitë e para që janë dhe më të vështirat. Fillon të vendosësh personazhet që duhet thënë se jo gjithnjë ka rëndësi ku i vendos. Ose të paktën, ka aq rëndësi sa për të krijuar atmosferën në roman. Përgjithsisht për letërsinë, gjëja më e rëndësishme janë detajet, gjërat e vogla që jo çdo kujt i bie në sy, por që shkrimtari me përvojë i kap që ç'ke me të. Detajet japin shkrimit shije, aromë. E ndjej shumë të saktë këtë që sapo tha tani, për arsye se ju ndiqni zhanrin e romanit dokumentar, por ajo që unë lexoj midis dokumentave në fakt është atmosfera. Ky titull roman dokumentar nuk është krijesë imja. Ideja ishte e botuesit. Për mua nuk ngre peshë emërtimi. Mund të shkruaj pa fund në këtë formë, por me që kishte të bënde me historinë, me përdorimin e disa dokumenteve që në ca raste thonë shumë më tepër se sa duke i përpunuar letrarisht faktet. Sado që edhe dokumentet mund të falsifikohen, edhe fotografitë mund të retushohen, prapë se prapë dokumentet ka një lloj pushteti me atë distancën dhe ftohtësinë që krijojnë. E pikërisht nga që janë të tilla, ato provokojnë emocion. Mund të përdorësh mjaft fjalë për të përshkruar emocionet, dhe emocionit të dështon, të hallakatet. Kur ti përdor fakte të tmerrshme pa i dramatizuar, atëherë mund të ngjallësh vërtet emocion. Pra, ky është sekreti juaj? Dua ta them që të shkruarit për mua nuk është diçka që më jep kënaqësi. Prandaj gjej mënyra që shkrimi të më jap këtë gëzim. Mendova që dokumentet, faktet historike, tek më ngjallën mua kureshtje, mund të ishin po aq tërheqëse edhe për lexuesin. Pra më duhej të gjeja diçka, sepse tema që kisha zgjedhur ishte e vështirë edhe për mua. Shumë të merra aty. Kam nxjerr pjesë të shkëputura nga gjyqi Nürnbergut. Kam përdorur këngë, foto, unë gjithnjë përdor fotografi. Ky roman ka një tjetër emër në gjuhën tuaj, cili është kuptimi i ati titulli që keni zgjedhur për romanin në gjuhën kroate. Në gjermanisht do të thotë dritë dielli. E kam thënë që ky është një libër i zymt, e tillë është tema e tij. Pse ky titull? Ekziston një qytet, Sonnenstein,
ku nazistët shfarosën njerëz në mas, përdornin vagonet me gaz. Ishte e fillimi dhe nuk ishin bërë akoma ekspert. Prandaj në një kohë të shkurtër, mjedisi rrotull u nxi nga tymi dhe gazi i vagonëve të mallrave ku vran njerëzit. U nxin edhe pemët, shtëpit, çatit edhe zogjt. Atëherë thash, le të gjej një kontrapunkt të zonën Shtajnit, ku gjithçka është zi, dhe ta quaj romanin Zonën Shajn, dhe se ndoshta do të ketë pak diell në fund. Veç kësaj, në fillim të romanit kam përmendur që ish kryetari i bashkisë së Triesës asaj kohe, ishte nga familja Ili, hungarez, emigrant të vendosur në Trieste. Ai ishte i majtë dhe njerëzit i ngjitën nofkën Zonën Shajn. Me këtë fjalë unë jam përpjekur të lidh idenë e të majtës si përparimtare, si e kundërt me ideologjinë e zezë të nazizmit. Dark Nazi ideology. Është një libër i cili na çon në Goricia, një qytet shumë afër Triestes, ku një grua, Haja Tedeski, në një moshë të shtyrë tashmë, tek të 80-tat, zhytet në kujtime. Ajo ka pasur një fëmijë me një komandant të SS-eve, një histori e cila lidhet me historinë e vetë Triestes, me një pravasken të mëndzyshme përsa i përket deportimit të hebrejme për në kampet naziste. Për mua ka rëndësi që e kam bërë atë grua të vuaj për 62 vjet. I përkiste një familje hebreje, e cila për t'i shpëtuar luftës, u konvertua në fenë krishterë. Ajo që më tërboj mua ishte që disa antarë të familjes u bën antarë të partisë fashiste. Një familje që nuk ishte ndjeshmërinë çfarë ndodhte rrotull tyre. Më mirë të thuash që ishin të verbër. Një nga temat e romanit është për stoditësit, njerëz që mbyllin sytë dhe veshët për të mos qenë pjesëmarrës në ngjarje. Personazhi tim Hajës i kanë grabitur djalin dhe ajo ka 62 vjet pa e takuar. Prandaj rri tani e zhytur mes kujtimeve. Dhe unë përpiqem që pikërisht tani kjo grua të fillojë dhe të shohë çfarë ka ndodhur. Fatmirësisht në fund të librit, ajo ja mbërri një farë pastrimi të shpirtit. Po duket shumë e rëndë për ta pranuar, ajo që thoni që Haja tani po shikon për herë të parë jetën e saj. Po, ndoshta vetëm duke kaluar përmes vuajtjesh, mund të arrish të shohësh diçka, të përpiqesh të kuptosh veten. I dhash vuajtje Hajës, asaj grabisin fëmijën. Kështu ajo filloi t'i hap syt kur fqinjet që i merrnin i kalonin poshtë dritares për t'i çuar në kampet e vdekjes. Atëherë ajo fillon të mendoj kush ishte familja e saj, kush ishte baba i saj, përse shkoi në Shqipëri ai. Baba i saj vjen këtu si bankier i Mussolinit. Më ka tërhequr një panoram e tërë që ju jepni të atyre bystandersve, intelektual italian, të cilët me ardhje në pushtet të fashizmit, me ngritje në pushtet të Mussolinit, kanë kryer të njëjtin rol. Janë mjaft që nga Marinetti, dhe më që nga lufta e parë botërore dhe deri tek Luigi Pirandello. Janë ata akademisë italianë të cilët në distancën e viteve ne mund t'i shikojmë me një lloj admirimi, por që kanë pasur edhe këtë prapasken në jetën e tyre. Gjithnjë ka ndodhur kjo. Gjithnjë kanë ekzistuar në regjime totalitare këto grupe intelektuale. Gjithnjë kanë ekzistuar të friksuarit. Duhet të them se është frika ajo që shkatëron lirinë. Në çdo regjim janë këta burracak që për të shpëtuar shesin shpirtin, miqt, nuk di tjetër çfarë. Pra, në të gjitha regjimet, komunist, socialist, fashist, gjithnjë kanë ekzistuar njerëzit e verbër. Doja të dija edhe për këtë lloj intelektuali dhe në vendin tuaj në Kroaci. Së pari, Kroacia është vend i ri, 25 vjeçar, ka qenë pjesë e Jugosllavisë
prej luftës së dytë botërore deri në 90-ën. Në fillim të kësaj epoke, kishte një qeveri të orientuar djathtas. Sigurisht ka pasur intelektual që e kanë mbështetur dhe për mendimin tim, këtu nuk ka justifikime, nuk mund të justifikoj. Formimi, kultura janë të rëndësishme, por në këto ngjarje të rëndësishme historike, bëjnë zap emocionet, merr fuqi ideologjia, asa s'ka kultura apo formim që t'i mbajë gjërat në normalitet. Njerëzit i marrosin këto emocionet për kombin, identitetin, nacionalizmin, u zien sytë, vërtet nuk i kuptoj. Nga ana tjetër ke njerëz jo fort të shkolluar që nuk duat t'ja dinë për ideologjinë, që nuk ndikohen prej saj, pra është më shumë çështje morali sa i fort je moralisht. Nëse vërtet moralisht je i fort, nuk mund të t'i shpëlajnë kollaj trut. Njerëzit pranë Hitlerit, komandantët në pozitat më të lartë, ishin njerëz shumë të shkolluar, doktor në shkencat e së drejtës, njerëz shumë të shkolluar. Doja të përmendja njërën prej figurave tek e cila ju ndaleni, që është D'Annunzio. Dhe me qëndrimin që ky njeri mban ndaj femrës, po edhe me atmosferën që krijon ky roman me figurën e femrës. Nëse kam zgjedhur një personazh kryesor femër, e kam bërë me qëllimin për të trajtuar dhe temën tjetër më rëndësi në këtë roman, Lebensborn. Prandaj më duhej një grua që jep jetë një fëmijë. Por kurse si s'kam menduar a duhet ta mburr apo ta mohoj rëndësinë e grave. Ndoshta rastësisht i kam përmendur ato aktoret e viteve 30. Por rolin e grave e kam parë një lloj si të burrave. Tratare ose jo, në shërbim të rajut të tretë ose jo, ato aktronin, kishin dëshnor. Një nga detajet që ne shikojmë në këtë panoramë lufte është dhe prostitucioni, apo jo? Po, por kush e bën prostitucionin? Burrat e bëjnë. Ata i shtynë gratë në prostitucion, ata i mbështesin. Pa ata nuk do të ekziston dhe prostitucioni. Janë të dyja palët të fajshme, të dyja palët janë shkaktar. Prostitucioni mund të shihet edhe si metaforë, jo vetëm prostitucioni i trupit, po edhe prostitucioni intelektual. Vërtet ka ndodhur kjo në Trieste që me pushtimin nga nazistët të përhapet kaq shumë edhe prostitucioni. Nuk e di, është pjesë e asaj çfarë kam imagjinuar. Për shembull, në Berlin kanë qenë të njohura bordelot për sferën e lartë. Me siguri që ka pasur të tilla edhe në Trieste. Po ju duhet të më lini pak vend të imagjinoj se jo gjithçka në roman është dokumentare. Deri ku ka shkuar imagjinata juaj përderisa jeni nisur nga një histori reale e një familjeje reale. Some facts. Po, disa të dhëna për këtë familje janë të vërteta. E kam gjetur historinë e tyre në internet, në mes historive që tregoheshin për mbijetesën nga Holokausti, për viktimat dhe fëmijët. Midis tyre, gjeta brushurën e kësaj familjeje nga Gorizia. Ishte shkruar me patetizëm nga njëri prej anëtarëve të familjes, që e shihnin veten viktima të Holokaustit, gjë që e vërtetova se nuk ishte e vërtet. Sepse disa nga familjarët kishin qenë anëtarë të partisë fashiste të Mussolinit, kjo më zemëroi shumë. Sigurisht që familja prej të cilës mora thelbin për romanin tim, nuk ishte pasur në një lidhje me SS-et. Kjo pjesë është e gjitha e krijuar. Kur libri u përkthye në anglisht, dhe kjo Ohaja Tedeski është ende gjallë në Anglinë e Veriut, një nga djemtë e saj erdhi në promovim, i shqetësuar që kisha përdorur fakte nga historia familjare. Pash që ata ende nuk e kanë kuptuar qëndrimin që kanë mbajtur gjatë luftës dhe vazhdonin të shihnin veten si viktima të Holokaustit. Në Trieste ju përmendni edhe shumë figura të historisë bashkohore, të artit bashkohor, që ashtu si personazhet kanë pasur një lidhje me këtë histori të Holokaustit. Ju përmendni për shembull dramaturgun Tom Stoppard
ose Madeleine Albright. Yeah, Stoppard, he started talking po, vetëm tani Tom Stoppard po flet për familjen, origjinën hebraike dhe çfarë u ka ndodhur. Ai është mbi të 70-tat sot, ndoshta dhe më përpara i ka nisur të pyes kush jam, nga vi. So this blindness is fascinating. Verbëria e njerëzve është e mahnitshme për mua. E kaluara është aty. Nuk mund ta fshish apo ta kapërcesh, sepse në një mënyrë anë tjetër ajo kthehet. Gati 20 vjet përpara nisëm të bëhen publike historitë e fëmijëve të projektit Lebensborn. Ata sot janë 65 vjeçar. Ishte monstruoze ideja themeluar nga Himmleri në mesin e viteve 30 për të krijuar një ushtri arianësh. Kështu shtëpitë e projektit Lebensborn filluan të ngrihen në gjithë vendet e Rajhut të Tretë, ku gra detyroheshin të kryenin marrëdhënie seksuale me meshkuj gjerman të fort, bjond, sy kaltër. Por projekti nuk po ecte as shpejt sa që mendonte Himmleri. Kështu që nisën të grabisin fëmijë nga Europa Lindore, rreth 250.000 fëmijë, kryesisht nga Polonia, i përzgjidhnin fëmijë bjond. Kjo temë është më rëndësishme sepse mohon gjithë idenë e racës ariane. Nëse slavët ishin në rregull për Rajun e Tretë, ideja e racës ariane ishte false, sepse qëllimi i vërtet ishte pushtimi i më shumë territoreve. Pas lufte, prindrit biologjik filluan t'i kërkojnë dhe rreth 50.000 fëmijë mundën të ktheheshin në shtëpi. Ishin adoptuar në Amerikë, Skandinavi e kështu me radhë. Por me kalimin e viteve, ata nisnin të pyesin kush jemi ne? Jemi Gjerman, Amerikan, Polak, Norvegjez? Për mua kjo ishte temë rëndësishme për të trajtuar identitetin. Kush na jep identitetin? Kombi, vendi ku kemi lindur, apo janë shumë gjëra njëherësh? Unë dua të ndalem pak tek ato fakte që kanë të bëjnë me Shqipërinë. Për shembull, ju thoni për Mustafa Merlika Krujën, që ishte një Benjamini Mussolinit, i cili urdhëroi vrasjen e kundërshtarëve të regjimit. Ku e bazoni ju këtë? Nuk më kujtohet ku i kam gjetur këto të dhëna. Ju a thash, unë nuk jam historiane. Unë i mbledh ato pak informacione gjithmonë me qëllimin për t'ja përshtatur historisë. Unë nuk di ndonjë gjë për historinë e Shqipërisë, nuk e kam studiuar. Për shembull, tek Belladonna, them për Fatos Lubonjën që ka shkruar një libër në burg në kuti cigaresh. Në fakt, e ka shkruar në letra cigaresh. E di që për çdo vend është më rëndësishme pjesa e romanit që merret me atë vend. Për italianët është pjesa italiane, për shqiptarët ato 5 faqe të pjesës shqiptare, për gjermanët pjesa gjermane. Tani unë jam jashtë kësaj historie. Kam shkruar një libër dhe nuk mund të shërbej emocioneve të secilit vend. Në romanin tim të gjitha këto vende janë episode që i shërbej një ideje. Nuk jam në anën e askujt dhe sigurisht që jam kundër fashizmit. Ajo që më pëlqen në mënyrën se si është shkruar ky roman është thyrja. Është thyrja këtyre fakteve, këtyre të dhënave. Nëse mendojmë për formalizmin rus, në fillimet e shekullit 20, do thoshim se ka qenë shumë modern se moderniteti sotëm. Kështu pra, arti në përgjithësi dhe letërsia po bën mode vjetër, e mërzitshme, jo interesante, monotone. Prandaj kërkohen forma të reja. Modernizmi nuk është gjë e re. Autori modern shkon e vjen në kohë, brenda asaj që tregon. Kjo tashmë është bërë normë. Gjithsesi, ekzistojnë akoma ca mënyra që e përtërin tekstin e shkruar. Ekzistojnë ca tip sirtarësh dhe raftesh ku ti mund ta fusësh tekstin tënd. Për llojin e zhanrit e kam fjalën. Pse duhet të jetë roman patjetër? Pse duhet të jetë i zhanrit dokumentar? Pra, këto forma lind nevoja që duhet ndryshuar. Për të gjitha llojet e shprehjes artistike është fjala, në muzikë, filozofi, pikturë.
Gjendja aktuale që kemi në arte ka të bëjë me atë që ndodh në botën jashtë, ka të bëjë me këtë konsumerizëm, me këtë kapital që ka gllabëruar jetën tonë. Është kjo rendje për para, për më shumë, për më shumë. Truri ynë po dobësohet dhe për herë më e pakët po bëhet aftësia jonë për të menduar. Në këtë drejtim, në drejtim të stilit, është Trieste një vazhdim në krimtarin tuaj, apo është një roman krejt i veçantë? It's different in the way that there is a story. Është i ndryshëm, sepse ka një histori. I really don't like stories. Mua vërtet që nuk më pëlqejnë ngjarjet historitë. Jeta jonë nuk janë ngjarjet, jeta jonë është mori ngjarjesh. Unë e shoh jetën si një copë e madhe mozaiku, me gurë të vegjël të qepur në të. Ne vetë ekzistojmë përmes çasteve, jemi pjesës atë mozaiku që mund të rrezohemi dhe të përfundojmë në psikiatri. Prandaj nuk më pëlqen ai lloj rrëfimi me ngjarje, teksti si një lum i bukur dhe i shtruar. Flowing silent river. Është diçka e përdorur dhe e shpërdorur. Used and abused. Me fjalë të tjera, çfarë është një libër i mirë sipas jush? Well, good literature for me is Letërsia e mirë për mua është ajo që dëshmon si tregohet ngjarja dhe jo çfarë tregohet. Story is not important. It is we can talk We can say this mund të themi, për shembull, kjo është gotë, pastaj, paprit se unë shoh të kuq buzësh këtu, dhe mund të bëjmë një ese për reklamën e buz kuqit, ose të shkruar që ti nuk e sheh fare gotën. Kështu, si dhe jo çfarë e bën stilin, dhe detajet. A ka mjeshtra, ka mësues që ju kanë dhënë sa do pak për ta kuptuar këtë? Let's begin with Kafka, for example. Kafka is... Le të filloj me Kafkën, për shembull. Kafka është modern, jashtë çdo kornize. Pastaj Thomas Bernhard. Ke sot një numër shkrimtar të mirë. Për shembull është hungarezi Laszlo Krasznahorkai. Pra, mjaft shkrimtar që nuk janë në krye të më të shiturve. Nuk kanë shumë lexues, nuk lexohen në autobus, apo në metro, apo në fluktore. They are not read in buses and in subways or in hair salons. A mund të jetoj si një shkrimtare e lirë, një zonjë, një grua në Kroaci sot? You can say that there is a problem. Mund ta shohësh në sipërfaqe si çështje të raporteve gjinore midis burrave dhe grave, por nuk është ashtu. Ka mjaft zëra femërorë në Kroaci dhe disa prej tyre janë vërtet të talentuara. There are many women writers and some of them are very good. It's the attitude. So some people Më shumë e shoh si çështje të pozicionit që mban. Disa njerëz mbështeten, reklamohen dhe bëhen më të dukshëm. Disa të tjerë shkruajnë dhe nuk duken ose shfaqen më pak. Pra është çështje e zgjidhjes vetjake. Nëse do të dukesh, të të shohin, të shfaqesh nëpër kafene, në konferenca me botuesit. As nuk ka shkuar ndonjëherë në mend të tërheq ndonjë kritik nga manga për të shkruar për mua. Pra janë disa rrugë për të bërë i dukshëm, që njerëzit t'i hedhin syt nga ty. Dhe nuk besoj se ka të bëjë me të qenurit burra po grua. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me ne dhe shpresojmë t'ju kemi sërish në Tiranë me romanin e përkthyer. It would be wonderful. Faleminderit. Faleminderit shumë.